Së Selimi, fillimisht le të flasim për këtë vit në drejtim të diplomacisë. A mund të flisni pak për sukseset, po dhe për sfidat që ka hasur politika jashtme e Kosovës gjatë 2012-s? Besoj që 2012-të do të mbahet mend si një vit me vërtet i suksesshëm i Republikën e Kosovës sa i përket politikës së jashtme. Janë tre suksese kryesore. Tash të fundi kemi pas një val njohjesh e cila e fron Kosovën në numrin e 100 njohjeve bilaterale nga komuniteti ndërkombëtar, që do thotë se gjysma planetit tashmë do ta njohin Kosovën si shtet të pavarë dhe sovran. Ka qenë një vit evropian për Kosovën, sepse përkundër pritjeve pesimiste në fillim të vitit, Kosova megjithatë i mori dy dokumente shumë të rëndësishme, udhërfysin për liberalizimin e vizave, por edhe studimin e fizibilitetit për marrëveshjen për stabilizim asociim, që është një hap i parë konkret formal i integrimeve evropiane dhe kosovare. Së fundi tash erdhi dhe lajmi mirë për antarësimin e Kosovës në Berzh në Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, ku morëm 2/3 e votës aksionare, por 2/3 e votave të përgjithshme të përfshirë dhe shumë shtete që nuk e kanë njohur Kosovën. Dhe mbi këtë sukses të këtij vitit ne dëshirojmë të vazhdojmë edhe 2013-ën të korrim sukseset e tjera që procesi i pismarjes së Kosovës në organizata multilaterale, në sistemin e Kombeve të Bashkuara, që sukseset e më të tjeshme në integrimet evropiane të jenë në një vazhdimësi me këtë vitin 2012. Pesë vendet bashkimit evropian ende nuk e kanë njohur Kosovën dhe ju keni thënë se do të ndërmerrni hapa që ta ndryshoni këtë situatë. Çfarë ju bënd të mendoni se mund të ndryshojë dhe këto 5 vende do të fillojnë ta njohin Kosovën? Kjo ka qenë një sfidë e cila fillimisht ka pengu Kosovën shumë në integrimet evropiane, sepse s'ka pas konsenzus në Komisionin Evropian nga anëtarët e shtete për sukseset e më të tjeshme në integrimet e Kosovës si një shtet. Po konsenzusi u arrit në një mënyrë peshqe, edhe pse nuk është grup këto, në të gjitha shtete individuale me interesa dhe çështje vetanake sa i përket Kosovës. Megjithatë ato u thyen nga shumica evropiane dhe SBA-ja në pranimin se Kosova meriton rrugën ballkanike, e cila ju ka premtuar rrugën evropiane e Kosovës që nga samiti i Thesallonikut 10 vjet më parë. 5 shtetet të gjitha kanë problemet e veta, po besoj se këtë vit po ashtu edhe në aspektin e peshqes evropiane ka pas lëvizje përpara dhe mbi sukseset e këtij vitit ne do vazhdojmë vitin e ardhshëm të avokojmë dhe të lobojmë që së paku njëra nga këto shtetet të arrijë deri te përfundimi se ka ardhur koha që Kosova të njihet si anëtare barabartë e bashkisë ndërkombëtare. Bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë kanë filluar tani në nivel të lartë, u bë dhe takimi i fundit. Ka nga ata kritikë që thonë që këto lloj bisedimesh një farë mase mund edhe të ngadalsojnë ritmin e njohjeve. Çfarë do t'i thoshit ju këtyre kritikëve dhe si e shikoni këtë proces pra të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë? Dialogu nuk e vënon asesi njohën e Kosovës dhe për këtë kemi dëshmi empirike dhe kemi edhe dëshmi nga partner tanë. Unë jam në Washington këtu ku patë takime që me zotën Riker, ndihmës zëvend sekretarin shtetit, por edhe në Pentagon, në thesarën amerikan me homologët e ti, dhe është e qartë, krejtësisht e qartë, pas një fije dyshimi që dialogu ndihmon Kosovën. Një nga argumentet kryesore në mos njohjet Kosovës ka qenë se situata në Ballkan nuk është e përfunduar, sepse ende ka pyetje dhe çështje të hapura midis dy shteteve. Momentin kur ne i mbyllim këto kapituj, kur i adresojmë këto çështje dhe krijojmë një finalitet të marrëdhënieve, është ai momenti kur ne mund t'i drejtojmë edhe botës se kjo çështje është e përfunduar. Kosova është tash faktor i cili po negocion në nivel simetrik dhe të barabartë me Serbinë. Themra e Akilit është padyshim veriu që vazhdon të mbetet një nga sfidat ose sfida më e vështirë në këto marrëdhënie dhe në të ardhmen. Si e shihni ju ecurinë e ngjarjeve dhe cilat mendoni se janë rrugët për zgjidhjen e çështjes veriut të Kosovës? Nuk do të harrojmë kur se veriu i Kosovës konsiston nga 30 deri në 35 mijë banorë serb. Nuk është kjo një kontinent apo një pjesë e madhe e Republikës së Kosovës e cila mund neve të na pengoj në mënyrë se si se Republika Serbe në Bosnjë ka një drejt vetoje dhe ka penguar zhvillimin në Bosnjë. Kjo është megjithatë një pjesë e territorit të Kosovës dhe formula e Tisarit e cila nuk është planuar nga serbët, por e cila inkorporon shumë pika të cilat janë interesante për popullatën si decentralizimi në sferën e arsimit, arsimit fillor të mesëm dhe të lartë, caktimi komandantëve policor, lidhja horizontale midis komunave veriore. Të gjitha janë këto mjete të cilët padyshim se do të gjejnë zbatim në muajt e ardhshëm.
prapë është bërë qartë Serbisë nga ana BE-s dhe SBA-s se nuk ka ndarje të territorit të Kosovës, dhe jo vetëm aq, por nuk ka statuse speciale dhe sisteme të një autonomie të zgjeruar e cila mund të pengonte zhvillimin dhe mbarvajtjen e procesit politik në Kosovë. Ne tash duhet të jemi të qartë, do të folim me qytetarët tanë serb, të cilët janë qytetarë të Kosovës. Mos harrojmë se ne nuk mund të bisedojmë me ta thosin armiq tanë të përbetuar. Këta janë tash qytetarët që duhet të binden jo e mërë me forcë, po me argument, se kanë Prishtinën më afer se Beogradin. Ju falenderit. Ju falenderit shumë për ftesën. Okay.